Vazhdoj me lajmet, forca e sigurisë së Kosovës është përforcuar sot edhe me 251 regru të ri, të cilët ju bashkuan kësaj force. Në ceremoninë e betimit, Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj tha se misioni dhe vizioni kësaj force është rreshtimi për Kranatos. Betor! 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 251 rekrut të rinj janë shtuar forcës së sigurisë së Kosovës, të cilët sot në komandën e doktrinës dhe stërvitjes në Ferizaj kanë dhënë betimin. Në këtë ceremoni të praneshëm ishin zëvendës kryeministri i Republikës së Kosovës Besnik Bistimi, ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj dhe përfaqësues të tjerë qeveritare ushtarak. Ministri Mehaj tha se vizion dhe misioni i FSK-s është antarësimi në NATO. Ushtria është e gjithë popullit të Kosovës, është aftë dhe gatshme të përkrah partnerët ton, krah për krah në rrugën e paqes dhe sigurisë së vendit. Po edhe rajonit, po edhe më gjerë. Sukseset tona janë të përbashkëta dhe rruga jonë është të përbashkët, sepse ndajmë vlerat të njëjta sukur partnerët tonë. Ky rekrutim, sipas ushtarakëve të FSK-s, është bërë në bashkëpunim edhe me partnerët ndërkombëtar. Në ri dhe aftësitë e fituara në këtë trajnim, ju kanë pajisur me bazën e nevojshme teorike, praktike dhe konceptet e bazë të luftëtarit, të cilat në të ardhmen do t'ju shërbejnë për kryen me sukses të detyrave në përbërët të ekipit dhe skuadrës në operacione luftarake dhe jo luftarake. Ushtarët e rinë u shprehën të lumtur që tani do të jenë pjesë e FSK-s. Në fillim ka qenë mjaft e vështirë që të kalojmë nga jeta civile në ato ushtarake, por me kalimin e kohës kemi filluar që të ambientohemi dhe kemi filluar gradualisht që të mësohemi me vetit ushtarake dhe kështu kjo është dita jonë përfundimtare të cilat pas 9 javë kemi arritur me mjaft sukses që të përfundojmë. Kjo është një ndër shumë i madh. Pjestarët e tonë në fillim me ushtrinë qilimtarët Kosovës e kanë kry punë e tyne, tashtë një do të vazhdojmë ato. Në fillim ka qenë pak e vështirë me fillu ushtrimi bazë në këtë dësën Ferizaj, po me kalimin e kohës e vendime në instruktorëve, na kemi fillu më mësu. Në shtator të këti viti, pritet të hapet edhe një konkurs për rekrutët e rinë të regullt dhe ata rezervë.